Të dëgjoj që gjyqin më bëjnë ajo racë, që me politikë ka vjedhur dhe prej politikës nuk është ndëshkuar. Unë këtë nuk e pranoj për askënd dhe për asgjë, sot dhe kur. Mua më kanë thënë se më kanë mbrojtur imuniteti, se më kanë mbrojtur mandati parlamentit, se më kanë mbrojtur majoranca, se më kanë mbrojtur Edi Rama. Sa do kam thënë dhe kam përsëritur, se as dua as më duhet të më mbroj as kush dhe as gjë. E prapë më kanë thënë se këto gjitha bashkë, më pas kanë shpëtuar nga arestimi dhe nga burgu. E jo vetëm kaq, po tani dëgjoj që unë jam bërë penges për integrimin e Shqipërisë. Se 25 vjetë mbushur me hajdut në politikë, që veç lekve, këti populli kanë vjedhur dhe të ardhmen e fëmijëve, integrimin po ja u pengoj unë. Nëse ka një gjë që unë e di si drita e diellit, është që nga dita e para angazhimit tim deri më sot, jam përpjekur dhe besoj ja kam dalë. Në të paktën një gjë, unë nuk kam qenë kurrë dhe nuk jam si këta. As fshihem pas parlamentit, as rrim parlament për të marrë rrogën kot, as për t'i bërë hijen ndokujt, e as për të ndënjur nën hijen e ndonjërit, as për të kapur në i tender apo calek, dhe as më pak për të pasur pa prekshmëri. Jo më të ketë në i shansë të vërtet pastaj, që rrugën për në Europë të apengoj unë. Ka marrë një vendim për të atreguar edhe njerë, se unë nuk jam race atyre që rrim parlament, për pazar a për shpëtim. Unë nga sot dorëzoj mandatin tim deputetit. Deri kur të zbardhet e vërteta e plot, unë nuk do jem deputet. Po një qytetar i thjesht si mbi 2 milion shqiptar në këtë vend. Më akuzon Lëvizim Basha. Klouni më qesharak i politikës shqiptare, që sulodh duke vjedhur dhe nuk u gjykua kurrë. Ministri i Brendshëm vrau 4 njerëz në bulevard bashkë me Saliun. Më akuzon Monika dhe Iliri, që Zoti e di se nga do t'i kapësh, nuk ka ujtë shenjë që mund t'ja heqin njollën që kanë. E si kur t'ishin vetëm kaq, do ishte mirë, po nuk janë vetëm këta. Pasarë si im detyrë, me akuzat për policinë e kriminalizuar, ja kaloj dhe Saliu dhe Lulit. Rije gjoj garën se kush gjem peshkur më të madhë, kush e ka peshkur më të madhë. Ca thonë banda shpushtet, ca në parlament, ambasador lartë e poshtë flasin për mafiozë. Ministri i Brendshëm numëron bandat në televizor, një të merr që të largohesh e të marrësh valixhen. Prokuroria Hall kishte të luftonte policinë. Shiku nuk vriste, siç bënte në kohën e Saliut të parë, me armë dhe tortura. Por qepte ditën me laps dhe letër, që i thoshte Saliu ndark. Njëri sot është në tim, tjetri vishoi Saliut, për turpin e madh të paktën në konsideratën time. Sot është ambasador i propozuar nga qeveria për cilën unë shërbeva në grupin parlamentar, të cilët më së pari falenderoj për durimin dhe mirëkuptimin nga një kusur që s'ma kishte askush borx. Por nëse ka dhe një koleg të vetëm që me fjalë dy kuptimsha apo me mërmëritje në nzë mund drejtoj gishtin të unë, më e pakta e ka gabim. Unë po pres drejtsinë time ndaj pak durim duhet nga të gjithë. Duke blerë heshtje në pazarin e madh të bodrumeve të parlamentit, ku njëri bie dakord me tjetrin që mos i përmendit të shkuarën dhe tjetri bie dakord me njërin që të mos i përmendit tashmen. Duke blerë media, duke blerë portale, duke blerë sondazhe, në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, ku në një artikull kusha e mund, pasohet nga një artikull tjetër ku lavdërohet ai që e ka paguar. Duke blerë gazetar të huaj, duke blerë ambasador, duke blerë deputet të huaj. Të dhëruar teleshikues më mbrëmë, nisim emisionin debatin që rënduan. Siç ndoqët dhe nga sinkroni, sot ish-ministri i Brendshëm Semir Tahiri ka dhënë dorëheqje nga mandati i tij dhe kjo është një ngjarje më e rëndësishme politike jo vetëm e ditës, por është një ngjarje që me të vërtetë ka përcjell zhvillime të tjera në politikën shqiptare. Unë kisha përgatitur sot për emision të diskutonin për reformën e drejtësisë, për hapat shumë të ngadalë që ajo po ecën në këto momente, por ngjarja dorëheqja e Semir Tahirit nga mandati i deputetit më bëri që detyrova që emisionet andajnë në dy pjesë. Pjesë e parë të emisionit do flasim pikërisht për këtë ngjarje dhe pjesë e dytë e emisionit do flasim për reformën e drejtësisë. Kam një panel me të vërtet profesionistë sot dhe
jam i nderuar t'i prezantoj, Shefqet Muçi, profesor doktor, ish ministri i drejtësisë, mirëmbrëmje, miserdhët. Mirëmbrëmje. Për dorëheqjen e ministrit brendshëm, deputetit tashmë pa mandat, sepse ai nga kjo edhe dorëheqje nga mandati i deputetit. Si e pritët, profesor? Si ishte? Çfarë? Ne kemi diskutuar në këtë studio disa herë, kemi bërë emisione të veçanta për procesin e timor ndaj Semir Tahirit. Ajo që u kërkua mandati, ai sot e dha. Çfarë sjell kjo? Unë them që po të shikosh politikisht, e i ka bërë një veprim të drejtë edhe në momentin e dur, në kohën kur bëhet zhurmë madhe se është bërë pengesë për hapjen e negociatave për bashkimin evropian të Shqipërisë. U tha urdhëroni, me qënë se me quani mua për penges edhe në fakt, unë them që nuk është një njëri, nuk penges nuk mund të jetë një njëri vetëm, po si do qoftë, është shfrydzuar rastit tje, a ju dha mundësi politikisht urdhëroni, nuk jam deputet, unë jam njëri lirë, qytetari lirë, dhe nuk mund të pengoj njëri më. Përse i përket anës juridike, edhe anës juridike është një që shumë e rëndësishme, sepse u dha mundësi organeve të drejtësisë, u dha dorë të lirë, të që të mos i marri leje me kuvendit në qoftë se kanë prova për të kërkuar edhe në qoftë edhe ndryshimin e masës sigurimit të tij, në qoftë se kanë prova të tilla. U tha, urdhëroni, më keni, unë përsëri jam qytetar i lirë. Me intuitën tënde, profesor, duhet ketë prova prokuroria? Shiko, po të kishte prova prokuroria, duhet kishte paraqitur nga përvoja që kemi neve. Tek neve nuk ndodhë që organet e prokurorisë të kenë prova dhe të jeni edhe të kenë forcën që ti mbajnë të mos i nxjerrin situatë, ti mbajnë të fshehta. Ato po patën një prove, dhe sidomos për persona me, si që janë një deputetet e ish ministrë, atyra, dhe po dalin me njerë bile edhe pa u marë prova akoma. Kështu që unë mendoj që përveç atyre që janë të rejtuar deri tani, nuk ka asje prov tjetër për mendimin tim. Me gjitha të, kjo është çështje që do të shikojmë. Ne një tjetër se ne do të diskutojmë më gjerë. Ajo që mas dorëheqjes së Semir Tahirit, kam plasur diskutimet i madh e i vogël, gazetarë, analistë, çdo lloj shqiptar, qytetar i thjeshtë, i përbërë etj., e ka dhënë mendimin e tij. Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje është që a ndihet dhe po ta bëj pyetje, duke i kërcënuar Semir Tahiri? Nuk jam psikolog të më të vërtetën edhe nuk jam në gjendje. Je psikolog që shkret të, po? Nuk jam në gjendje që t'jap një mendim të qartë dhe të plotë këtu, po unë them që në qofse Semir Tahiri nuk do kishte një farë garancije në vetë vete, nuk po them për të kriterët, vëfshirë se së e për të dorëheqjen. Se dorëheqjen dhe dorëzimin e mandatit deputetit nga vetë vetja, thash, nga vetë vetja. Dhe më thënë që është i sigur të themun që nuk ka prova dhe nuk është implikuar në qështje kriminale. Si pas gjithmon, si pas parashikimi tim. Sepse tek ne, vëfshirë është që të jetë njerës që të kenë një mjetë të fuqishëm për të mbrojtur, në qofë se kanë kryer veprë penale dhe të hedhin poshtë, të dorëzohen, askush nuk dorëzohet. Do të përdorte deri në fund mandatin e deputetit. Vetëm komunistët thoshin që nuk dorëzohen. Jo, nuk është punë komuniste këtu, këtu është problemi për jetën e njerëzit. Çdo njeri tani nuk është nga ata që po përmend fjalën e Gencë Rulit që i tha Berishës, nuk jam nga ata që mund ta dorëzoj kokën në tepsi, edhe që dikur, nëse mbani më të laçit. Për të druve. Të druve të rrinarës. Nuk jam nga ta që ta dorëzoj kokën në tepsi. Okej, Ermir Dobjani, profesor doktor, ish avokat i popullit. Mirëmbrëmje, Serdan. Mirëmbrëmje, faleminderit. Profesor, edhe për ju e njëta pyetje për Semir Tahirin. Komendi juaj, si ju duk sot kjo dorëheqje nga mandati? Edhe unë bashkoj me mendimin e profesor Muçit. Ai faktikisht ka bërë mirë që ka lehtësuar akoma më tepër grupin parlamentar socialist, pjesa ai nuk bante pjesë aty, nga akuzat për mbështetje. Tu problemi është që Sajmiri sot dha përshtypjen që si themi kritikoi qoftë edhe partinë dhe grupin ku ai ka marrë pjesë për probleme dhe për arsin e tij në forma të ndryshmesh për cilat Partia Socialiste akuzohet. Unë mendoj që ai ka kapik pamje, po do të shkarkojë në një farë mënyre veten
Po, mendoj që duhet ta kishe bërë më parë. Pra, unë jam me parimin që zyrtarët kur janë duhet të flasë. Qofë se ata gjenë tek kolektët tyre, tek partia tyre, shkelje të ligjit, dhe nuk i ngrenë ato në kohën që ata janë postën pushtet, por mundohen të kalojnë me oportunizëm, unë kam, nuk kam, si themi, preferencën që të konsideroj që këta lloj politikanësh janë ata të cilët duhet të vazhdojnë të drejtojnë dhe të truajnë në to poste. Duke i kërcënuar, zotë Zahiri? Nuk më duke se ishte i kërcënuar, sepse faktikisht ajo e ka thënë ato që unë çdo kohë do ta mbroj pafajësinë time. Dhe ato që tha... Tani nga gjithë që akuzoi, ëh, përjashtoi vetëm një Edi Rama. E përjashtoi realisht jo, apo nuk më duket se u përjashtu dhe Edi Rama, sepse ai kur foli për mazhorancën, për deputetët e grupit të tij, foli për ministrin e brendshëm. Për pasardhës. Për pasardhësin, kështu që nuk më duket se ai e përjashtoi Edi Ramën. Sepse Edi Rama është kryetar i gjithë këtyre. Patjetër që Edi Rama nuk është se u përjashtua nga kjo. Okay. Ky është hap që nuk mund të thuash që ai tani po fshihet ose po bëhet, pra nuk mund të përdoret më nga të tjerët, që kjo është një alibi që e zhvesh plotësisht atë nga çdo lloj mbrojtje partijake, dhe mendoj që kjo është në favor të procesit të hapjes së negociatave. Vladimir Meçi, avokat, më mbrëmë më serët. Më mbrëmë. Ju jeni nga ta që u me vërtet me shumë të shirë të ftova sot në studio, se rralë ditin dhe për malë, po më doli aqë bukur, unë do të kisha për pjesën e dytë të reformës drejtësi, po më doli aqë bukur kjo pjesë e parë, sa zoti avokat, në perceptimin tuaj, çfarë ishte dorëheqja e Semir Tahirit? A kishte brenda saj kërcënim, a kishte marrëveshje, a kishte pazare e tjere tjere. Është një zgjedhje e ti dhënia e dorëzimi i mandatit që duhet a kishte bërë që në momentin që u kërkua në parlament arestimi ti duhet i ishte dorëzuar drejtësisë. Unë ta ngrejë, të thotë njëri gjyqtari ty, ngrije pak zërin zotë avokat? Okej. Jo, të thotë apo jo? Mendoj. Të lutëm. Po? Mendoj që duhet a kishte dhënë dorëheqjen që në momentin e parë, kur u kërkua ndaj ti... Ti dhe dorëheqjen e jo arrestonin, ose? Edhe tani mund të arrestonin. Jasë, mund të thua shërë. A i duhet jetë... Në atë kohë atër në fillimën? Që në atë kohë, me qëllim që të mos... Ne ndërëm lajmin... U shkruajte në lajmin, apo jo Denis? Lajmin të shkruajte në kompjutra, që arrestohet Sajmir Tahiri, por nuk u botuon, u këthyre. A ishe këshu, Denis? Ja, ishte pa dushim, do të thënë, pritshmëria, se çfarë do ndodhte pasaj gjykata dhe vendosja. Po jo, ne gazetarët, a thamë ne do arrestohet, thoshim të tërë. Pritshmëria, perceptimi, kështu që. Atë Tahiri nuk do të arrestonte parlamentin, natyrisht do të arrestonte gjykata. Dhe në gjykatë do të debatohej mbi kërkesën e prokurorisë për arrestimin e tij. Gjykata mund ta pranonte, mund mos e pranonte. Tahiri duhet kishte dhënë dorëheqje në momentin që prokuroria kërkoi në Këshillin e Mandateve lejen për të proceduar për një masë sigurimi ndaj tij dhe duhet ishte vënë në dispozicion drejtësisë që në atë kohë me qëllim që të mos mbante pezull për një kohë të gjatë politikën, parlamentin, i cili ka natyrisht shumë punë për të bërë dhe për të mos e bërë parlamentin prej të retorikave boshe. A ishte Tahiri i kërcënuar? Unë mendoj që Tahiri më shumë se i kërcënuar më duke se ishte se ndjej i braktisur. Ndjej i braktisur? I braktisur dhe... Mire, i braktisur ka qenë gjatë gjithë se kohë, flasim, apo jo, Denis? Po. Ne këshu e kemi... Ndoshta ishte një moment kulmor në cilin ai... Dakor. E ka ndjerë më shumë braktisjen si nga kolegët e ti, ashtu edhe nga përkrasit zhjesit. Më falë, kolegu Artur Zhej ka bërë një analizë, thot, nga ta që ka bërë, do dhe nga ta disa gazetarë, dhe i thot, madje, thot, jeta e ti ishe kërcënuar sot. A jeni dakord me këto opinion të zotit Zhej? Jeta e ti.
nuk mendoj që është edhe atje kërcënuar. Po ai ka mbrojtje, si ministri i brendshëm ai ka mbrojtje nga garda. Vazhdon ai mbrojtje me Nuk flitet për rrezik të jetës tij dhe familjes tij. Ka pasur problem gjatë kohës që ishte ministër ai dhe ju Po e di, e di. Duan dhe këtë atë ka pas permanent edhe pasi edhe pasi. Po po po. Okej. Ideja të Beqiri, avokat i mbrëmë serët. Se u gjeta. Serët me kaj dëshirë, sot. Ti gjithmonë me dëshirë vjenë në mision, po sot. Po, është tema jonë, është një temë profesionale, si pas vlerësimi tim, do më thënë, është gjitha profesionale. Dhe komendet aty ishin që paneli... Edhe duke qenë një panel kolegësh të nderuar, do më thënë, fletë, edhe të digjojnë dhe të kuptojnë. Kështu që kur fletë, të digjojnë dhe të kuptojnë, atyre është e ndjenë vetë ngro. Okej, tani, unë do të pyrë për Sajmi Tahirin dhe për atë do flasësh ti, po unë vetëm, do më thënë, Pascal Milon nuk e kuptoi që ku i fillon historiani dhe ku i mbaron politikani dhe Ana Sildas, dhe ty Idet Beqiri se ku të fillon avokatia dhe ku të mbaron politikani prapë se ndaj do të. Gjithsesi, kur rotullohet edhe vjen mbaron ajo rotullimi, unë të avokati ngelem, do më thënë. Jo, jo, ati e s'ke fund fare. Aty nuk mund të ndajmë do të. Si ishte Doreqa? Unë vlerësoj që është një akt qytetar, shumë qytetar. E dyta, vlerësoj që është momentin e duhur, si pas vlerësimi tim, në momentin e duhur. Pse them në momentin e duhur? Sepse dy kolegët e tu? Po, pse them në momentin e duhur? Them në momentin e duhur, sepse të mos harrojmë, më thënë, edhe ai është njëri, si të gjithë njerëzit e tjerë këtu në Shqipëri, edhe duke ditur se çfarë institucione shkemi, edhe në gjyqësorin shqiptar, me thënë të drejtën, në momentin e parë, do më thënë, kur merren gjërat me zjarë, edhe prova konsiderohen edhe shkrimet në gazeta, pa u verifikuar e tjerë, dhe pasaj mbi bazë tyre shkrimeve në gazeta, pa ardhur ende se çfarë ka dalë në hetimi atje në Itali, ti më njëherë çon kërkesën për të marrë një masë sigurimi ndaj tij ose për të hequr atij, domethënë për ta dorëzuar ai mandatin, do të thotë që në këtë zjarr digjesh. Kështu që në këtë situatë, cili do që të jetë edhe ai, pavarësisht që ka qenë ministri i brendshëm etj., është detyruar që të mbledhë forcat, që të shikojë, domethënë me pjekuri të bëj analizën edhe në vetvete, cila do më dhe në quhet prove, cila nuk është provë, dhe mbi këtë bazë, mbasi të qetësohet pak situata, mbasi ta marrë i veten, e në një organ që mund të ndikohet nga politika. Kjo është taktik avokati, dhe mu? Jo, nuk është vetë, për edhe jesh avokat, mos harrojmë, a jesh vetë, jurist. Sa jeta jesh, jurist, është jurist i vetvetës, është jurist i mirë, nuk është jurist i keqë, do më thënë, a i analizën. Po e kam provuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kur ishim, përfaqësonte gjykime edhe në gjykatën e apelit dhe me të thënë të drejtë, domethënë ishte jurist me kapacitet. Është Sajmir Tahiri Kadria Zbiu i postkomunizmit? Jo, problemi është edhe një herë. Tu këtu këtu edhe një herë këtu, sepse të gjithë ministrat e brendshëm mundet të gjithë ministrat e brendshëm kanë një gjë me drejtësinë. Po si është vetëm Kadria Zbiu, është Kadria Zbiu, se para Kadria Zbiut ka qenë edhe ministri i brendshëm ishte edhe Mehmet Sheu, edhe kur ishte problemi, po para pastaj pas Kadria Zbiut ishte Feçor Sheu, etj. Kështu kanë ikur ata, do të thënë në një farë mënyre. Po Kadriu ishte Kurani Saj, ashtu iku dhe Kurani Saj, se në burg përfundoi në fund etj. Jo, ministrat e brendshëm mbas 90-s kanë përfunduar në burg, ëh. Po një pjesë e mirë edhe e tyre, ashtu kanë përfunduar. Ose me procese penale. Në fakt, është sektori më delikat, më i zbuluar në pikpamjen e goditjes. Sajmir Tahiri është ministri i brendshëm më i gjatë mbas vitit 90. Po është e vërtetë. 3 vjet e 8 muaj s'ka qëndruar asnjë ministri i brendshëm. Dhe jo vetëm kaq, po në kohën që u vendos, për hir të vërtetës, duhet të themi që bëri reforma të thella në policinë e shtetit dhe në të gjitha llojet e policive dhe do mbahet mend si një reformator. Reformator i suksesshëm. Faleminderit. Ferdinand Doja, avokat i mbrojtjes së serët. Mirë se gjetë. Zoti Doja, për ju, cili është komendi për dorëheqjen nga mandati të zotit Tahiri? Keni qenë në studion tim në diskutim disa herë
për çështjen penale ndaj Semir Tahirit. Sot edhe ato rreqe. Jam i lirë tha dhe do ta vazhdoj betejën time deri në fund. Atëre vetë dorëqja është një akt civil. Donë që tek neve shikohet të rallë. Momenti që dha dorëqjen edhe për mua është momenti i dur. Nuk kishte pse të jepte dorëqjen në momentin e parë. Pikërisht don u bën hetime, vazhdojnë hetimet dhe ai duke patur parasysh që në këtë moment nuk është më në gjendje të pengojë hetimet ashtu, dha dorëqjen dhe pra dhënia e dorëqjes është një gjë e mirë që ka bërë. Ajo që s'bëri mirë është ai diskutimi që bëri fjalimi që bëri në momentin e dorëqjes. Pse? Sepse unë bashkohem me është politikë. Emirin, jo. Le të jetë politike, politike pa politike. Ne jemi mësuar që të shajmë shefin kur ikën. E i shau të gjithë, nuk është shau. Po pikërisht pra, të gjithë. Domthon, por ai u kundër, domthon, pse nuk kishte folur një herë kundër Ilir Metës sa ishte ja, ka folur, ka folur në parlament, jo, ja, po çka ka folur? Po kundër Partisë Socialiste kanë fatur kontradita nga më të rëndat, nga edhe hapu fare. Pastaj në heshtje. Ja ty jam hapu. Ja një fakt. Ne gjithë ne dinim që ata asnjëherë si kanë pasur ata ishin parë, domethënë erë në veri me njëri tjetrin. Të mbaroj unë se nuk të ndërprerva. Pra, si më ngjyq, ë? Po pikërisht pra. Se si më ngjyq, se po të ishim ngjyq, nuk do të bëhet kryetari i Sazës. Ju dëgjoj për jashtë. Fakti që Sajmir Tahiri është në hetim do të thotë që i hapi rrugën drejtësisë për të thënë fjalën e fundit drejtësia, prokuroria. Dhe tani do shikojmë sepse përflitet gjithandej që kanë ardhur prova të reja, në Itali, Italia ka sjell prova, Greqia ka sjell prova, Bujrum, në rast se sot ka prova më shumë se sa u paraqitën përpara parlamentit, po, do, Sajmir Tahiri do përfundojë në burg. Por, me shumë gjasa, nuk ka asnjë provë më shumë se sa ka pasur ditën e parë. A duke i rrezik i kërcënuar? Shiko, i kërcënuar në asnjë mënyrë nuk duke, pse? Pse nuk duke i kërcënuar? Po ti ishte i kërcënuar nuk do i pëtë dorëqjen. Do të mbante si mburoj. Nuk ka qenë i kërcënuar. Por ai është ajo që tha profesor Shefqeti, ai e ka bindur veten që është i pafajshëm dhe tani do të bindë edhe opinionin që është i pafajshëm. Ti ke bindje që ai ishte pafajshëm? Shiko, unë nuk jam profet dhe të di provat që ka prokuroria. Po? Por, por, po të kishte prokuroria prova plus atyre që paraqiti, po? Po ta mbani mend. Edhe parlamenti u shpreh, komisioni i ligjeve u shpreh që në momentin që do kini prova që fajsojnë Sajmir Tahirin, bulli majdini prapë. Dhe deri më sot nuk është shkuar. Okej. Fakti që nuk është shkuar. Denis Minga, gazetar, në fakt unë do të prezantoj jurist. Gjithatë që nuk e din, Denis Minga është jurist, është gazetar, ka mbaruar juridikun, nuk është se megjithatë sa koncepte. Do të thotë jurist. Por sa gazetar më plot. Por më rëndësishmja, më rëndësishmja Denis, unë nuk kam njohur asnjë që të jetë aq entuziast, aq optimist për reformën drejtësisë sa ty. Në qoftë se të ka rënë ty entuziazmi rezultatet, sot? Okej, okay, jo, sot nuk ka rënë entuziazmi, por rezultatet e vetingut ne do të diskutojmë më pas. Diskutojmë pastaj. 6 nga 6, 4 ikin tregojnë që okay, dikush e ka marrë seriozisht këtë punë. Për Sajmir Tahirin i dëgjuam gjithë për Sajmir Tahirin të drejtësisë. Në aspektin mediatik ishte diçka e papritur, nuk është nuk jemi hipokrit themi që ishte diçka. Po kur morën telefon më the, un sa kisha un fakt çekimin dhe kur mora
vesh lajmin që ai do dilte tek konference tek kryesia e kuvendit, sikur e parandjeva se Sajmir Tahiri s'kishte pse dilte. Një javë dha ato argumentimet e veta, dhe unë e prisja pas 6 muajsh, në 10 orë do dilte, njëherë në 6 muaj. Ndërkohë, për të mos dikur mandatin. Për të mos dikur mandatin. Fakti që vjen këtë herë dhe fakti që edhe kuvendi ishte kujdesur shumë që të lajmëronte konferencën, tregon që ka patur për mendimin, ka patur një koordinim mes Tahirit. A është ai, është ai kurbani i hapjes negociatave? Nuk mund ta them këtë, por them gjithsesi është një hap pozitiv. Denis, në vitin 2002 më ndihmoi avokati, ka pasur një kurban tjetër për raportet me BN, Velim Yftari u arrestua pa drejtë, më dhënë është i turp i politikës dhe i drejtësisë shqiptare. Shikoj, në rastin e Tahirit, zyrtari më i ndershëm, këtu janë zyrtar edhe njerëz që e njohin më mirë se unë jurisprudencën dhe besoja të gjithë të ftuarit bien dakord që prokuroria në mos gaboi po u nxitua. Në nxjerrje një akuzë shumë të rëndë dhe si mund të nxjerrësh një akuzë kaq të rëndë trafik në të lëndëve narkotike pa patur, le të themi, për vetëm duke u nisur nga artikuj në gazetash. Ndërkohë që hetimi duhet kishte filluar nga poshtë, nga drejtorët e policive dhe shkonte deri te ministri, mund ishte bërë një punë më e pjekur. Në këtë aspekt mendoj që mbrojtja e Tahirit dhe e shumicës deri diku është e justifikueshme. Për sa i përket dorëheqjes dhënies mandatit, unë jam pak kundër me të ftuar, do mendoja që duhet ta kishte dhënë pak më shpejt kur të ishin ftuar gjërat, pas një muaji, pas dy muaj. Pra kishte të tjerë që thanë që ishte koha e dur. Pra unë them që duhet ta kishte dhënë pak më shpejt për të krijuar idenë. Ata e thonë si avokatore. Jam dakord, po që edhe ta pranojmë që kjo dorëheqje ka të bëjë padyshim me vizitën e Ramës në Gjermani, askush nuk mund të thotë që s'ka lidhje. Ka një lidhje dhe ka lidhje të drejtë për drejtë. Do të thonë ai është kurbani kësaj? Nuk është çështje kurbani, ai tani që të provojë, biles sot Tahiri u mbrojt politikisht, nuk u mbrojt si jurist, sepse tha, po ta vini re, tha. Po, shumë vërtet. Tha këtë term, tha, nuk e kuptoj pse Rama nuk flet sot për të treguar bilancet e kanabizimit. Kanabizimi në 4 vitet kur un kam qenë ministër, tha, është më i vogël se sa një vit i qeverisë Berisha. Pra, sepse Tahiri akuzohet për kanabizimin e vendit apo jo. Dhe si fenomen kam përshtypjen që atë nuk mund ta gjesh fajtor, sepse është fundi është një post politik ministri i brendshëm. Por nëse prokuroria gjen prova që ai ka lidhje me bandën që gjykohet në Itali, atëherë ai rrezikon. Por se kanabizoi vendin, nuk besoj se shkon një ministër i brendshëm në burg se kanabizoi vendin. Kjo një koment, zoti Minga, një koment. Ai akuzoi foli keq edhe për pasardhësin e tij. Zotin Xhafa. Të gjitha këto janë të pranueshme. Përveç se Berisha, Basha, një gjë nuk kuptoj. Një gjë nuk kuptoj pse Tahiri ka foli sulmoi edhe dy ambasadorët e nderuar, këtë nuk arrit të kuptoj. Për mua është kush e ka këshilluar ka bërë gabim, sepse ai sot ishte kundër gjithëve, kundër Ramës, kundër Xhafës. Po ndaj Ramës, ishte ku ishte? Ishte, ishte. Fakti, ja këtë që thash unë, pse nuk e kuptoj pse Rama nuk flet për punën e kanabizimit. Pra ai kërkon ndonjë mbrojtje nga shumica. Sepse ai tha, mua më kanë thënë edhe këtë, thuaj që ti bashkunove me Ramën. Mirë, ajo është në një farë mënyrë i tregoi që unë jam besnik ndaj teje, po ti pse s'më mbrojtje. Kështu që por sido që ti je. Pri se. Jo, se pa dashje këtë po. Jo, s'ka ndonjë. S'ka ndonjë gjë të madhe se ne e dimë që mazhranca e majt, PS-ja, e ka braktisur me kohë Sajmir Tahirin. Nuk është ndonjë sekret. Po ta shohësh, përveç se mbrojtjen që i bëri. Po jetën e ka rrezik siç thotë. Jo, absolutisht. Kolegu Zhi? Jo, Sajmir Tahiri ndoshta është njeriu më i mbrojtës në Shqipëri. Askush do guxonte ta prekte, sepse është personazh shumë mediatik. Sot kishte shkruar The Washington Post për të. Po pra, jam abitur edhe gazetën Washington Post. Është ajo, të kujtohet atëherë që thoshin Rama është njeriu më i rrezikuar, edhe ato ishin gallata pas 21 janari, thoshin Rama është njeriu më i rrezikuar. Ishte për të qeshur sepse Rama ishte pikërisht njeriu më i mbrojtur në Shqipëri. Nuk mund të tilla Washington Post i nominale i ka bërë në vitet 30 për Faik Kornicën, ambasadorin ton në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gati mbas 100 vjetësh. Lani vetëm të shtoj diçka. Sajmir Tahiri ka mundësinë e madhe pas gestit që bëri, që është një gest për të vlerësuar pavarësisht me vonesë, që tregoi të vërtetën. Edhe nëse prek njerëz më lart se ai në mazhor. Ka për ta bërë këtë, ke besim? Njerëzit në fakt kisha avokat gjelën sot dhe më tha i batut bukur. Izolimi ndryshon njerëzit, tha. Ju se keni provuar izolimi, pra izolimi, qëndrimi në qeli ndryshon njerëzit. Ta shojmë.
publicitet për të kaluar pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit. Profesor, vim për të diskutimin e gjerë. Ju ndoj që dhe i sertit, do thëmë, a i është mendimi im, naturisht është mendim personal, po fakti është tjetër gjë dhe opinioni është tjetër gjë. Kemi një moment në këto momente që ndërsa është duke u bërë reforma drejtësi dhe ecën me hapat e breshkës, jemi në kolaps. Ajo që paraqitet juve aty nuk është opinion. Thoni juve që është opinion, pa jo gjendje reale. Ajo në fund, konkluzion. Jo, mirë, pa jo gjendje reale, sepse gjykata kushtetuese efektivisht nuk funksionon. Domethënë është paralizuar. Gjykata e lartë po ashtu nuk funksionon. Ja u ngelën gjyqet pa u bërë këto ditë aty sepse nuk formohesh kolegj penal e tjera me radhë. Pra ne gjendjen aty e shikojmë se si është, se ku ka vajtur situata. Tani pse jemi në këtë gjendje dhe se si do dalim nga kjo situatë, këtu është problemi. Unë them që zvarritjet deri tani ishin për shkaqe politike. Do të thënë partitë politike, grupet e ndryshme parlamentare të opozit, nuk mirëshin vesh me njëri tjetërin për një mjë arsye. Po? Jo, do kapi pushtetit, atë organet gjyqësore qeveria, do kapi historira të tjera, edhe e zvarritë pa fund deri në këtë situatë. Por në finale, janë krijuar edhe organet e vetingut, si të janë dy apo tre, komisioni pavarur dhe komisioni apelimit edhe komisionerët. Dhe më të janë krijuar. Pra, tashmë ne kemi organin, ose organet, cilat bëjnë verifikimin e figurës të pasurisë edhe të profesionalit të gjyqtarëve, të prokurorëve dhe punonjësve të tjerë të drejtësisë që janë parashikuar atje, edhe japin mundësi për krijimin e strukturave. I kemi të këto gjëra, po problemi është që tashmë, po ta shikojmë me vëmendje, po me vëmendje jo vetëm që po ecin me hapin e breshkës, por më pak se dhe edhe më keq akoma. Më keq s'ka, më vetëm jo, jo, ka edhe më keq në vend fare, është gati në vend. Pse? Pse po e marrim? Marrim shumë rasti konkret. Po. Marrim ato strukturën e posaçme si e ka emrin ajo të, ëh, SPAK-un. Marrim SPAK-un. Po ti shikosh SPAK-un. Thotë atje të gjithë organet që kryejnë se po shpojnë zjerë këtë tani se kam zjerë shënimet atje. Të gjithë, edhe prokurorët, edhe punojësit e policisë, policisë gjyqësore që arkin me hetimet, punojësit e hetimit, edhe punojësit e tjerë, edhe gjithë atë që lidhë me këtë organe, do t'i nështrojnë vetingut. Do t'i nështrojnë pasurisë që thamë, figurës morale dhe profesionale. Figurës morale dhe profesionale. E vërteta është që deri tani ne nuk kemi parë gjë as për figurë morale dhe as për figurë profesionale. Ne kemi parë tani po shikojmë vetëm për pasurinë, edhe nëse do vazhdoj tesit kështu. Po? Mua të më vjen njështë ku njështë keqë... Edhe për ata që kanë kaluar. Më falë një minutë. Më vjen njështë ku njështë keqë, por ata, aje komisioni i pavarur, i vetimu, do të kthehet në një inventarizus i pasurisë këtyre gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Nuk është qëllimi i vetimu të inventarizoj pasurinë, se pasurinë mund të vedi e inventarizon i LKPD-ja dhe ka organet tjera së duesh... Dhe nuk i kemi parë dosin e plotë, si? Ata kanë bërë mediatikisht vetëm pjesën e pasurisë, po dosin e plotë. Ata duhet ta parë, shikoj, ne duhet të aty mund të ketë gjëra të tjera, aty mund të ketë gjëra të tjera, ne themi figurën e gjyqtarit. Shikoj, ne themi çfarë na kanë paraqitur edhe një nga kërkesat e vetimut është transparenca. Duhet të shohësh dosjet. Është transparenca. Po dosjet do ta shoh atje nëpërmjet gjyqit, ndaj bëhet në dyert të hapura, si thoshte procesi që bëhet atje. Edhe ata duhet të mirën jo vetëm me deri tani janë marrë vetëm me pasurinë. Të paktën nuk dim asnjë rast nga ato që kanë thënë që ky gjyqtar nuk plotson kushtet profesionale ose kushtet morale, të cilat janë jashtëzakonisht rëndësishme. Mjafton ajo pasurisë, nuk është problemi këtu themu. Por tani për juve mjafton, për mua s'mjafton. Jo, është kriter mjaftues. Po ti e ke mjaftonte ai, po ti e ke mjaftonte. Po ti e ke mjaftonte ligjvën që kishte vendosur vetëm një. Jo, më jam dakord. Shikom, jo se mjafton. Jo, jo, mjafton edhe pasuria, mjafton edhe vetëm ana morale, mjafton edhe vetëm ana profesionale. Është qartë. Ligji thotë, nëse ke 1 cen nga 3 për jashtosh. Po nuk të kundërshtoj. Ti jesh 1 cen. Nuk të kundërshtoj këtë, më zotëri, më falë, nuk po të kundërshtoj këtë, por them që ka marrë një rrugë, më duket mua, kam të drejtë të mendimin tim, që ka marrë një rrugë si kur ata po miren vetëm me pasurine, nuk po miren me elementet tjerë të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Për shumë në të cishme, le të miren, edhe duhet miren pa tjetër, po janë tre element, ne themi që duhet miren edhe me të tjera. Një problemi numër një, pasurin kemi. Tani problemi jetë, kemi edhe figurë morale, kemi edhe anë profesionale, kemi të gjitha, se tani një... Pasuria është me matëshme. Me matëshme. Edhe kanë më të letë, me vjerëme.
dhe më e ndjeshme. Po ndaj thash është më është më thjesht. Po se ana profesionale se ke dozë. Po ana profesionale nuk është atje aq kollaj ta mas. Nëse kjo ishte abstrakte, sepse nuk është abstrakte ana profesionale. Profesor çdo gjyqtar do thot, kush jeti më antari kolegjit kualifikimit ose më fal i vlerësimit që je ti që thua që ky vendim që është vendosur nga gjykata e lartë. Ja që vendos kriteret. Atëre ligji është i padrejtë. Shumë vështirë. Çego, çka procesin gjyqësor. Shumë vështirë të flasësh ta. Ta vazhdoj mendimin tuaj. Kurse me pasurinë është kollaj 1 bën 2. Mund ta kem gabim. Do shumë më. Dali 3, do. Qofse ke marr 1 milion dhe ke pasuri 1 milion. Po na mendoj unë që është është më dukshme pjesa. Po mirë me gjëra të thjeshta. E gjëja më thjesht për këtë gjë. Unë them ndërsa ata duhet miren janë vendosur atje për të marrë edhe me gjërat më dha, për të marrë edhe me problemet e profesionalizmit, sepse ne kemi nevoj për njërës profesionist, nuk kemi nevoj për njërës bere vendos njërës pafta atje prap tjerë. Se po të shikosh vetëm, pasaj, një problem tjetër, dojë them ato, dojë në më rëshpet. Problem tjetër është që aji ke zvarit, që e zvarit qështjen, të më thëmë, që të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët do të kalojnë në përmjet në komision. Mua më duket si kur kjo është e gabuar, më duket mua. Në komision duhet të kalojnë ata për të shpejtuar procesin, ata gjyqtarët, ata prokurorët që kanë probleme para prake, që bënë verifikimet, që kojnë verifikimet, fillimisht, dhe në ta ndërstat të tjerët, nuk kap që të kaloj, qëfar jam unë? Qëse ti ke bërë verifikime, ke bërë verifikime, dhe unë jam bërë, që më mere më zirë për para atje, për qëfar, për qarësue, kur jam njëri ndershëm, kur jam me... Nga pikpamja morale jam në regull, nga pikpamja profesionale jam në regull, nga pikpamja pasuris jam në regull. Pse më mere në zirë për para komisionit? Edhe kjo një qështje tjetër. Tani problemi shtrojët në rastin e antarve tjertë familjës se këta për spakun, i në shtrojën verifikimit të pasuris edhe anës morale, jo vetëm anës morale, jo profesionale tani, edhe familjarët e afrët. Tani do marim neve dhe... Prokurori, gjyqtari, polici, dojti në shtrojt vetimu, dojtë të shikojt pasurija, ana morale, gjitha të shikojt një për një. Se këtu, marom në pasurin e ikë në ipo, mund të këtë pasurin në regull të filloj ana profesionale. Se po të shikojt në vetë tjetës, fa s'kush s'foli për ana morale, ana profesionale, për atë që kaluan. Po foli vetë pasurin e ka në regull edhe ikë. Por nuk ka rësimë, mund të bësh të duash, po s'ka rësimë, jafton e skualifikon dhe pse do ishte të... Jo atë i që skualifikon, mërë zërë, atë të që kualifikon. Atë të që kualifikon, po, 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 atë si do qofë, do të kaloj edhe të këfamiliarët, edhe njërës të afrë. Edhe ata duhet të deklarojnë, do të kontrolojnë pasuria, do të kontrolojnë figura morale, do kontrolojnë, do të japin edhe lejen për të kontroluar ato bankat që kanë logaritë bankare, edhe telefonat për gjimet e tyre. Dhe të jenë gjithmonë të kontrolojnë? Gjatë verifikimit, do të dali që një nga ata familiarët e tyre nuk i pleson këto kriterë edhe kërkesa. Qëfar do betë, do përbjuset situata dhe do filloj nga para. Pra do të shpiri automatikisht në zvaritje, vetëm sistemi, mënyra se si është ndërtuar, se si është ndërtuar, që është fillim, procedura e verifikimit të këtyre tre elementve, është e tilë që të shpije vetë vetiu në zvaritje pa fund. Oke, të shpije vetë vetiu në zvaritje. Jo, dakord, por nuk e ke kapur thelbin, se mund, po me gjitha të mund. Cili është thelbi, urdhëro? Thelbi është shumë i thjeshtë. Ja, mund të ajap edhe me shifra. Për të formuar spakun, duhet të formohet KLP, ja, po ja. Pa tjetë. Jemi dakord? Këtu fillon. Shëko, këtu fillon, pa, të po flasën. Po, prit pra, tani, ne duham që të kryot spaku. Pra, ti duhet merësh, e KLP-ja, zotri i deruar, ka 19 kandidat. Dhe dini sa janë vetuar, deri tani nga këta 19 kandidat? Vetëm një. Një. Besa, më falë, si e ka kjo zonja, Besa... Ska rëndësi. Kjo është Shkodrës, e prokurisë Shkodrës. Prit pra ta, se shumë interesant. Kjo pse vonohet procesi? Pra, kjo Besa është përjashtuar. Pra, në vënd që vetingu të meret me këta 19 të ketë si prioritet, mos të meret me... Po pra, këtu është thelbi, këtu fillon. Këtu është thelbi, pra. Këtu, mos të meret me përkare e gjukatës kushtetuese, fillimisht. Po të meret me këta 19 që kanë shpalë kandidaturën për KLP-n. Sëse nga KLP-ja, kemi një organet e tjero. Pra, në qofë se vetohen këta 19 dhe nga këta 19 dalin 9-ta, dalin 8-ta, dalin 7-ta, nuk dhjetë. Sa antarë duhet këtë KLP-ja? Duhet dalin 6-të, që zgjidhen nga konferenca e prokurorve.
Pra këtu është problemi i madh që u ka. Sa kanë kandiduar nga ata Gjugoslav? 19. Jo, po them tek. Jo, janë 6 ata, më falni një minutë. Janë 6 nga gjyqësori dhe 6 nga prokuroria që për KLP dhe janë 5 nga ato të tjerë. Ata të tjerë, ata për ata zgjidhu problemet, ne u zgjidh me ata të tjerë. Marrin këta 6. Dy persona janë vetuar si që kanë qenë kandidatë edhe për KLG-n edhe për KLP-n. Jo, mos sa kanë kandiduar. Po, 19 për prokurorin dhe 14 për gjyqësor. Mario, për gjukat e lartë, sa kanë edhe ose për prokurorin, dy veta janë, vetëm. Dy veta, po së kualifikuan atë dy fillojnë nga para. Po, dravet, po, dakor, po, me që ishën të këllëpë, ja. Po, do mi të duat të edhe njerë, se shumë interesante. Për KLP-n janë 19 kandidat dhe vetingu ka vetuar vetëm zonjën Besasani që u së kualifikua. Pra, unë them, për shumë këtu është... E, po, mos unë gatru se 19 kandidat. Janë nga shkalla e pari dashur. Jo, jo, janë nga gjitha shkallat. Jo. Po s'ka sepse unë po të them. Po janë ka se ka apelit vetëm një kishte. Lutem, prokuroria. Ai u skualifikua. Do të përmend emra tani. Prokuroria e përgjithshme ka çuar tre kandidat: Anila Leka, Kostaq Beluri, Ramadan Troci. Prokurorita e apelit: Luan Kaloçi, Bujar Hoti, Arben Dollapaj dhe Besa Nikastani. Dakor? Nga prokuroria shkallës së parë janë gjithashtu disa kandidat, nga biles është dhe ky prokurori që ka çështjen Tahiri Osmani. Është dhe ky, që është kandidat për KLP-n. Pra në vend që vetingut merret me këta zotrinj dhe zonja, që ta përshpejtoj procesin, merret për shkak me antarin e gjykatës, ndoshta e ka përcaktuar dhe ligji, po unë them që do ishte më mirë të ishe marrë me këta të 19, të nxirte sa ishin. Dhe kjo më njëherë kjo krijon vimësinë. Krijon spaku. Po mirë, po është puna e unë, çfarë ta kanë fillim unë struk mënyrën se si kanë ndërtuar. Ju morët, nuk ka lidhje unë se nëse ai proces u mora një shembull, mund të mora një shembull. Gjykata kushtetuese? Sigurisht që spaku është më rëndësishme. E kupton çfarë do të thotë një vend pa gjykatë kushtetuese? Ka dha përgjigjen ambasadori amerikan, tha, le ta mbaj më mirë një gjykatë keqe, më mirë një gjykatë bosh. Po s'ke fare. Jo, unë jam dakord me atë. Por ama, unë do të them, e di çfarë ti sot. Unë jam eksperti i Landit. Landi tha politika po e vonon. Vonesa vin vetëm nëpërmjet këtij procesi sot. Pikërisht, jo. Se KLP-ja edhe unë jam dakord me atë. Nuk bëhet as pak. Unë po të them një gjë tjetër. Dhe me këtë ritëm. Ti sot je duke bërë një marrëveshje me Grekun. Në rregull? Tani këto janë. Atë marrëveshje. Atë marrëveshje ti do ta kalosh. Ti do ta kalosh edhe sikur të jetë më e keqja, sepse askush nuk ka ku ta godasi në gjykatë kushtetuese, siç u bë pak më parë. Po jo, se nuk është që thjesht do kaloj parlamente, nuk është. A që thjesht do të para. Jo, kaloj në gjykatë kushtetuese pak para. Jo, keni gabim ju, se nuk e njihni procesin. Kaloj në qeveri pas. Okej, profesor. Në parlament ju lutem, profesor, për ju. Si jemi në këtë situatë? Çfarë ka ndodhur? Çfarë po ndodh? Dhe zot tot një shtet pa organ. Me të madhat fjalën. Unë jap drejt Denis. Por arsyetimin Denisi duke se nuk ose si dha mundësi që ta çoj deri në fund. Problemi është që po pengohet që të krijohet KLP, KLG të zgjidh inspektori i përgjithshëm dhe këta pastaj do të zgjidh spakun dhe do të bëjnë emërimet e gjykatës speciale etj. Po tani ne themi që pengesa është politika. Pra, është kjo e përshtypje që nuk po bëhet për shkak sepse politika nuk e do reformë. Tani duhet ta kthejmë një çik në pyetje praktike. Çfarë të drejte ka politika mbi komisionin e kualifikimit që ti thotë që ti duhet të vetosh, të kalosh në veting më parë këta personat të cilët kanë konkuruar për KLG dhe KLP. Po. Kushtetutës e kanë zgjidhur. Nuk ka asnjë lloj të drejtë. Jo, okay, po ndikim jo, në Shqipëri ndikimet të prit, jo. Tani po ti thuash aty dhe ti e mund aty në do të them që me të drejtë mund të thras këta dhe i them që shiko, ju bëni këtë dhe kisa këtë radhën e punës. Asnjë ligj s'ia jep. Ama është harruar një gjë, dhe ku di unë, me sa duket gjithë analistët, po edhe juristët edhe në parlament, kanë harruar një dispozit shumë të rëndësishme. Cila është kjo? Deri 288 i ligjit 115/2006 për organet e qeverisë të sistemit drejtësisë, që është miratuar në dhjetor 2016. Kjo dispozit parashikon ngritja e komisionit të pavarur për koordinimin, monitorimin dhe ndjekjen e zbatimit të ligjit. Pra, si mas ti, unë do të lezojtë një përshka këtë nësishtë që ka këtë dispozitë, ka 4 paragraf.
Jo më vonë se 15 ditë nga hyrë fuqi e këtij ligji, pra që nga janari 2017-s, po, kuvendi krijon një komision të pavarur për monitorimin e proceseve të përzgjedhjes kandidatëve, që është kjo që po bisedojmë, dhe të zgjedhjes dhe emërimit të anëtarëve të organeve të qeverisë të sistemit drejtësisë. Një. E dyta, komisioni është i pavarur, miraton rregullat e veprimtarisë së tij. Komisioni ndihmohet ushtrimin e funksioneve nga administrata e kuvendit. E treta, komisioni pavarur bën koordinimin midis institucioneve dhe organeve që zbatojnë parashikimet ligjore të tij. Si dhe ndje kecurinë e zbatimit parashikimit ligjore nga institucionet respektive të parashikuar në ligjë, brenda afateve ligjore të parashikuara. Komisioni raporton pra komisionit përhershëm për gjegjes për çështjet ligjore në kuvend dhe para kuvendit për ecurinë e zbatimit të ligjit sa herë është e nevojshme. Rezulton që parlamenti nuk e ka kryer dhe nuk e pengon. Pse? Pse nuk e pengon parlamentin as nevoja që të ketë konsensus me opozitën. Sepse kjo dispozit autorizon kuvendin pa vënë marzhe që duhet të jetë. Po si ka mundësi, pse nuk e kanë bërë? Tani unë nuk e di pse se ka bërë. Ose në sakt, por, si e ke kapur ti këtë gjë? Unë po kap zgjidhjen që ka. Po. Që duhet. Për këtë është përgjigjes. Jo, për ti dhënë përgjigje ministrit Xhafaj. Tani, duke qenë se nuk është vetuar asnjë kandidat për KLP-n, si është e mundur që brenda qeshorit të zgjidhet prokurori për gjithë shëmiri? Zgjidhet dot? Është e pamundur. Tani, ta çojmë në procedimin e ministrit. Dakor, patjetër. Pra, kuvendi ka 16 muaj që nuk e ka zbatuar këtë. Dhe do të thotë që ka lënë pa koordinim, pa monitorim, pa raportim këto organe. Keni bindje ju që po të ishte kjo do ta bënte këtë, domethënë do ta monitoronte? Po patjetër, sepse këta njerëz do të zgjidheshin. Do të thotë që po e kanë kompetencë, do të thotë që komisioni të pavarë të kualifikimit, ora e ti, mos më merr me këtë, po merru me këtë. Po merru me këtë 17. Qartë. Merru me këtë apo të krijojë. Se kush i kontrollon ta? S'ka në fakt, s'ka. Sepse e kanë kompetencë që ai jep ligji. Jo, këtë se dia këtë nen, po. Po, jo shoj me ato. Kjo është detyrë e kuvendit. E kuvendit, po konkretisht te kuvendi, kush? Komisioni i ligjeve? Shiko. Tani. Komisioni i pavarur. Për këtë çështje. Si? Problemi është komisioni i pavarur. Jo, komisioni i pavarur. Jo, dakor, po. Jo, pse nuk është ngritur? Fillon te komisioni i ligjeve atë ku? Apo juristi të kuvendit. Këtë dispozit, si thua, në një farë mënyre dhe qikë blankete, pra e bardhë, që i le detyrë kuvendit që të hapi procedurë, të përcaktoj kush do jenë kandidatë, kushtet që do të plotësojnë kandidatë. Do jeni duke thënë që administrata e kuvendit. Ajo e nisë. Kuvendi është administrata, se po mund të bëj. Po mi prapë, po si? Vendim kuvendi. Kuvendi ka kryesi, ka kryesi, ka kryesi. Do ta fut në rendin e ditës. Edhe një herë lutem fal. Këtë duhet ta iniciojë kush konkretisht? Komisioni i ligjeve? Komisioni i ligjeve sepse a pra këtë komisioni i ligjeve, ai ngarkohet, ai tek ai ngarkohet. Komisioni i ligjeve aty ke lidhje me komisionin e pavarur. Do të thonë Ursula Manja, zoti themi që Zoti Manja duhet bërë kjo. Besoj se e di Zoti Manja këtë, nuk është se nuk e di. Por problemi është kjo është zgjidhja. Pra kjo mund të kërkohet parlamentit shqiptar që ti duhet zbatosh ligjin që ke vetë. Shumë drejt. Dhe shkarkohesh edhe politikisht, sepse kush do, opozita mund shkojt, thot, hajde të bëjmë të gjë dhe të bëjmë. Në qofë se nuk do, e ka dhe zgjidhe, sepse kjo bëhet me i vendim kuvendit, 50 plus 1, të antarve kuvendit që do votojnë vendimin e kuvendit. Me kuptoj. Pra, këtu është për të përcaktuar pas të sa vajtë do bëhet këtë komision? Dhe jetë 7, 8, 9, kush do jenë ata antarë që çfarë kriterësh? Çfarë kriterësh kanë? Si do punojnë me kod pjesëve, me kod plot? Do paguhen, do paguhen? Tjera, tjera. Duhet bëj një rrugullore, si? Si? Nuk është detyrë e kryetarit të komisionit. Jo, po them që është detyrë. Po iniciuar është kryetari i kuvendit. U po them që majoranca e ka ose ministri i drejtësisë e bën projektin. Jo, nuk ka punë ministri i drejtësisë. Pra, është projekti është projekt vendimi i kuvendit, sipas rregullt që bëhet projekt vendimit, përcaktoi këto gjëra, këto hapa dhe me një procedurë të përshpejtuar bëhet kjo dhe ky është vetmi
organ kushtetues dhe ligjor që mund të kërkoj këto titrasin e raport komisorin e pavarur që të bëjmë vetikun. Problemi është, a i që thatë Denisi, nuk po bëhet, këne gjë, këne bëhet. Oke, ju lutëm, zoti Meqe, për ju, ju lutëm, për ju, pse kemi arritur? Qa pëndodhë, qëfar është kjo? Se pari komisioni i pavarur i kualifikimit, nuk duhet këtë luksin që të shqyrtoj një qështje në javë apo në 10 ditë. Ashtu si që vepron edhe sistemi gjyqësor në Shqipëri, madje edhe gjykata e lartë shqyrton më shumë se një qështje në ditë. Në ditë, e vërtet, kjo është... Duhet që brenda një javë të kalojnë një numër i madh, një numër i madh kandidatësh. Ata janë të kompletuar tashmë me staf, i kanë të gjitha mundësit, organet e tjera të cilat janë në shërbim të tyre i kanë furnizuar me dokumentacionin për katës, nuk kanë pse i shqyrtojnë me, nuk e kemi këtë luks. Po pse e bëjnë këtë, që ka, ju si kuptoni këtë, unë se kuptoj këfara njërë. Kjo është vonesa për të ashtyrë, Rolande, e kishtë bërë në... Po mi pak, jo, duat ati nga goja juaj. Nuk është e thjesht, kryohet spaku, të gjithë politikanët janë të barabartë, pas taj që nga kryeministri, dheri të deputeti me i... Me i gjatë, me i shkutri. Po, të zdua në ka... Nuk ka të bëjse, është bërë një gabim në filim. Në më nërsa si platformë në tërësi, reformë në ndrejësi, ishte e mirë. Për implementimin, për zbatimin e saj, nuk është përcaktuar një radhë pune. Për shumë, janë, në fillim duhet ishin zjedhur organet qeverise të reformës, si që janë KED-ja, KLP-ja, KLG-ja. Më pas të miratoheshin, ose të pak të hyrin në fuqi, të hyrin në fuqi e kodeve të ndryshme. Hyrin në fuqi e disa prej kodeve, ku kërësori është këj kodi i procedurës penale që ka kryuar këtë kolapsin e famshëm, sepse krimet e rënda tashmë kanë dalë jashtë funksionit, nuk janë më një gjykat kushtetuse, po ka hyrë edhe një kod i drejtësisë për të miturit, i cili ka krijuar ca seksionet veçanta në për gjykatat e rrethëve, për të cilat gjykojnë të miturit, për dhe viktimat e mitura, është krijuar një kolaps dhe një konfuzion i madh, sepse hyrja në fuqi e këtyre ligjeve është bërë në mënyrë të menjëhershme, e pastuduar. Po pa u krijuar organet. Pa u krijuar më parë organet qeverise, që duhet jenë KED-ja, KLP-ja dhe KLG-ja. Kanë kaluar vetëngimin dy antarë, më duke të KED-s, dhe një i KLP-s, shumë pak. Shumë pak për numrin e madh të personave që duhet të vetingohen. Me këto ritme, më duket... Edhe të bëja rëzuar, a? Pamarsisht nga ata që janë rëzuar, me këto ritme mund të mbaroj vetingimi i tyre për 10 vjetë. Nëndë ka thënë profesor Muqë. Po nëndë ka le vetë ligji, e ka qëkrure, e ka përcaktuar e ishë që ka le një afat... Si, ka le një afat... Deri. Deri në 9 vjetë. Deri në 9 vjetë. Dhe në 10, sepse do të ketë vazhdimisht vetingime për hyrjet e reja, do të ketë për ata që do të rikualifikohen pas një periudhe të caktuar, apo që do të kaloj në për gjykata të shkallëve më të larta. Por, këta që janë të domosdoshëm për të administruar... Nga në praktike, ka të drejtë, do kërët këllë gjë, këllë për, apo jo? Po? Dy u rëzuan nga ta që janë tani. Filon nga e para? Do filon nga e para këta. Supozojmë se ata tjerë të fituen. Se kam më shumë kandidatë se sa do pranuan. Në takord, ata që u miratuan dy, ta zëmë, atje, do venë të zgjidhe në qilin, në qa gjuhet e konferencë gjyqtarve edhe tjetër e prokurorëve, që harkan atje, ja u rëzuan atje, nuk u marë, nuk u pranuan ata. Jo, s'ka si rëzohen aty. Këta janë të zgjedhur tashmë. Këta i kanë marrë votë dhe automatikisht. Kjo se shkojnë 10 kandidatë, 6 të parë, kalojnë. Kjo është sistemi. Me ligji ishte që do kandidojnë nga prokurorit e apelit të rrethëve veç, nga prokurorit e apelit të Tiranës, nga prokurorit e
e shkallës parë. Po. Problemi përgjithshëm. E përcaktuar sipas prokurorive me numra. Un thash edhe që parë, shum nga prokuroria e apelit të rrethëve, në gjithë Shqipërinë ka kandiduar vetëm një. Dhe i është ushtruar vetingut vetëm një. Atëherë, don ky nuk e ka lovi klasë. Gjyqtari i Durrësit, po thonë. Gjyqtari i Durrësit. Tani çfarë duhet bën? Të mlidhet edhe një herë. Po. Konferenca gjyqësore. Po them unë atë. Urdhë? Po pra, po. Atë them. Po këtë pra duhet të mlidhet edhe një herë konferenca gjyqësore. Të shikojmë do kandidojnë të tjerë apo jo. Pas edhe apeli ka edhe një problem tjetër, se edhe apeli duhet... Se nuk kandiduar, vetëm ky kandidoi. Disa kushte që shumë vështiri gjen në apel të prokurorëve dhe gjyqtarë që të kenë marrë magistraturën të këtu. Okej, zoti Bëqi. Me sa shikojmë, faktikisht, është i gjithë sistemi është në ngërç, po ngërç i rëndë shumë. Është në krizë, jo në ngërç. Po. Drejtësia sot është në krizë. Tani, ajo fjala më sakt është kolaps. Jo, kolapsi është tjetër, po ne jemi në krizë. Ju nuk kolapsi është më fort, Mile. Po bra, nuk e kuptoni. Kolapsi është më fort. Un kam një gjyq në Durrës prej 3 muaj gjysmë, 4 muaj, që nuk ka ikur gjyqtarja dhe s'ka gjyqtar. Si dhe nuk hidhet në shorë. Në cilin gjykat? Në gjykatën e rrethit Durrës. 4 muaj ka ikur gjyqtarja. Si ka ikur? Është larguar. Dhe pritet të mbidhet këshilli lart i drejtësisë që nuk funksionon. Që nuk funksionon. Që t'i japi të drejtë kryetares të gjykatës të hedhi në short këto çështje të kësaj. Po pse nuk funksionon këshilli lart i drejtësisë? Ajo umblodh, pa dia do mbidhet. Funksionon këshilli lart i drejtësisë. Domthon ka 4 muaj që aty do biles do ikë dhe disa gjyqtar, me sa mora vesh funksionon. Po problemi është kjo është ndjerësi. Ja ta lëm zotin Biqir. Nëse unë them është ngerç, domethënë kjo është ngerçi. Pra, këtu është mbërthyer edhe jemi futur në një rreth vicioz dhe nuk dalim dot. Domethënë nuk dalim dot. Na gjykata kushtetuese thuajse nuk funksionon. Gjykata e lartë s'ka. S'ka dhe gjykata e lartë. Nuk ka gjykata e lartë. Realisht nuk ka. E dyta, ne s'kemi gjukat të krimive të rënda, nuk kam me, se ekziston, se s'kam me kompetenca. Ato kompetenca që kishte, ajo i kaluan gjukatës rrethit tashmet, gjitha, ajo ka korupcionin, po që të vazhdoshim me korupcionin, duhet kesh spakun, duhet kesh prokurorin speciali e tjera. Kështë zgjidhja, zëtë Biqiri? Prokuroria e krimive të rënda s'ka, se ekziston me, se nuk ekziston me, si prokurori. Zgjidhja, tani cilja është zgjidhja? Cila? Të kaloj kjo pjesë në veting, mbarovi kjo, u grinë... Do me thonë, du t'ishtë përsektuar, rama... Vete më nëzirë kodin në procedurës penale ti, dhe më kryon një kolaps, këtu që nuk e merë vesh i pari dytin. Tani, problemi është, edhe kjo që themi ne... Ke gjykata e krimeve të rënda, dhe ke prokurorie e krimeve të rënda, që transferuam të gjitha çështjet për kompetencë në përrethe, dhe i morën prapë mbrapsht. Po pse? Sepse, si pas kodit të procedurës penale, nuk ishin kompetent dhe nuk janë kompetent. Por, me qënëse, ndodhemi për para një situate ekstra proceduriale... Gjukate lartë mori një vendim... Gjukate lartë mori një vendim që... Edhe vetë gjukate lartë nuk është e bindur në atë vendim që mori, por... Për të zgjedhur situatë... Për të zgjedhur situatë... Për mos të ndenjur blokuar... Gjukate lartë, i thotë atyre, shkene një ligje se s'kemi qa bëjmë. Po. Okej, publicitet fjala sërish për ju, zotë Biqir. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Zotë Biqir, fjala për ju. Talëm, zotë Biqir. E kam fjallën që sistemi në pikpamjen kështu de facto ka rënë. Është e vërtet, ka rënë. Sepse po su bën gjyqen gjukat në lartë. Po së bënë gjyqe një gjukatë të kushtetuese, se së bënë dotë, realisht nuk bënë dotë. Edhe që është e kana 5-6 vjetë atje që si nga së mënjëri, si për njëri me dorë. Atere, kështë zgjidhja, zotë Biqir? Atere, zgjidhja është kjo. Në radhë parë, shikohet faktikisht edhe një munges e theksuar transparence. Në më dhe, ne nuk marim vesh, edhe jo vetëm publiku, po së marim vesh dhe ne kemi specialist kësaj pune, kemi brënda, në më dhe, edhe në një farë mënyre në sistem, nuk po marim vesh që këto organizmat e vetingut, që regulore kanë,
Çka kam planifikuar? Pse këto nuk marrin në radhë parë, kalojnë ata njerë që të formojnë këshillin e lartë gjyqësor dhe të formohet njerë këshillin e lartë i prokurorisë, pastaj të merren me gjërat e tjera. Pse nuk bëjnë gjë ata, po marrin? Po nuk është vërtet që po merren me të, se tani KLP-ja, po jo KLP-ja do të ishte bër. Jo. Në rast se ato po merren me këtë gjë, atëherë në rast se ato po merren me këtë gjë, un jam i bindur që edhe ai komisioni i pavarur, i posaçëm pranë Kuvendit të Shqipërisë, ai domethënë duhet ishte i pari organizëm që duhej shkrijuar për t'i menaxhuar, për ta menaxhuar situatën, që tha zoti Dobjani, dhe është shumë drejtë, është pika drejt, pika kyçe. Dhe fakti që parlamenti këtë gjë nuk e bën, domethënë këtë që duhet bëj të parën, por nuk e bën dhe pse nuk e bën nuk thot, edhe nuk ka një lloj transparencë, por pse kush e pengon dije që duhet bër kjo? Dhe prej kësaj pastaj duhet të vazhdoj të jepen, domethënë të përcaktohen detyra kësaj komisionit të pavarur të kualifikimit, që ky komision i pavarur i kualifikimit nuk duhet punojë me ritme sikur domethënë me ritme kaq normale sa s'ka ku të vëjmë. Po një gjyqtar ka 23 çështje që gjykon në ditë, kurse këta na shtin në një javë marrin një çështje. Po dali nuk është normale, se kanë mori këshilltarësh, kanë mori institucionesh që punojnë për këta, sidomos për këtë njërë të pasurisë, dhe që janë këto tjera të tëra e kanë dhe të gatshme, por dhe problemet e për zgjedhjes dosjeve, për kualifikimin e tyre, thuaj se këshilltarët e tyre u kanë dhe të gatshëm, në shqip për dalë atje para trupit gjukus, edhe për të bërë ceremonira, duhet bërë një ceremonin javë, e kanë marë, në më thënë, me një papërgjegjshmëri sipas vlerësimit të tij. Nga politika? Të madh. Po domosdo ka ndikim. Patjetër ka ndikim. Do të ka ndikim se fakti që nuk ka transparencë, fakti që nuk thotë ajo që tha profesor Shkëti. Në vetin të kalojnë në atë komision, të kalojnë me atë gjyqësor. Domthonë, të kalojnë vetëm personat që kanë probleme. Të tjerët që nuk kanë hasur asnjë lloj problemi. Pse duhet të më mirë ajo është më mbrapa. Okej, dëni se ora të krijohet komision, të krijohet i lartë. Ja, jo, jo më jashtë ka problem dhe kush nuk ka. Un po them, po ju them një gjë. Se ti po e ditë që ka probleme. Ja u krijua KLP-ja. U krijua KLP-ja, më fal. Më fal. Ajo Spaku. Atë procedurë pra, e krijon këshilli i lartë i prokurorëve. Si e krijon? Po krijon do vëzdom. Po do të kalojnë vetingun që të. Po mi pa, patjetër në veting. Po ai prokurori era do. Po ti do të bën, po sa jetë prokurori, po fakton. O shpirt, unë kam këshilli i lartë gjyqësor, këshilli i lartë gjyqësor sakton anë të gjykatës. Jo, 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 po mirë. Do kalojnë neve të gjithë. Ne vetëm patjetër. Patjetër. Po patjetër nuk kam jo pra neve vetëm. Pra, por ama jo që të mos kemi dëgjuar. Jo që të mbarojmë vetingu, pas të mbaroj vetingu për të gjithë. Jo, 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 jo. Për çdo njeri që është dorë. Ama është KLP-ja. Denis, pyetja Denis. Denis, KLP-ja, po Denis. Jo, lutem, zoti doja. Do të mbrosh mua në Spak, patjetër do hapet prap gara do të konkurrojë të tjerë për Spakun, është. Denis, pikërisht pra. Që s'është. Por e ke si institucion more ti sot nuk e mbron. Kush është ai që kjo çelësi magistrati? Ju nuk e mbron dot. KLP-ndi do ta mbaron magistratët, ato do të shkojnë për emrimin e prokurorit për gjithësinë. Për të gjitha këto. Po, të gjitha këto institucione që janë bllokuar, çdo gjë është bazike të drejtësisë, mos gabon janë rreth 50-58 kandidatë, nuk e din, mos e gaboj. Pra bëhet fjalë për 58 kandidatë. Qofse ecim me ritmin 67. Okej, 6 akoma më keq. 67, nëse ecim me ritmin 1 në javë i bie 67 javë. Kjo që bie poshtë ajo që thotë si? Një vit e ca. Një vit e ca. Bie poshtë ajo që thotë Xhafaj dhe gjithë mashtrat. Xhafa brenda është në sens i madh. Brenda sa ai legjislatur. Ajo që duhet bër dhe sesionit. A sesionit apo legjislaturës? Sesionit deri në korrik që është jo legjislatori. Fundi qershori. Duhet sikur thon sesionit, tha sesionit. Deri në legjislacion. Jo, jo, legjislacion. Ishte lapsus. Pra, ajo që duhet bër Landi në këtë rast është thjesht që ajo jam dakord me ato që thot avokati që tecet me një në ditë se s'ka rrugë tjetër. 67 ditë mbyllet ky proces një herë mirë.
nuk mundet krijosh kaj shumë vonesa. Profesori është që s'ka organizim absolutisht, organizimi është përfaqen e zezë. Kjo thirrje duhet bërë, kam përshtypjen, duhet bërë edhe faktorit ndërkombëtar, se ata e kanë marrë këtë proces përsipër, që të ecin me ritme, ndoshta mund të ketë një plan tjetër, që ata i kanë bërë gati, se duhet pak edhe paragjykuar pozitivisht, i kanë bërë gati kandidatët dhe mendojnë që më mirë ecin pak nga dalë me këta që kanë probleme dhe me ato që thot avokati, ata që janë të mirë ose që janë projektuar për duke paragjykuar pak procesin, ti kalojmë shpejt e shpejt, nuk e di. Por ajo që unë di është se me këtë ritëm, ne nuk, dhe kjo mazhorancë do ta mbyll shumë kollaj pas pak mandatin. Kjo është e rëndë. Dhe ka përshtypjen që kjo është gjë më e rëndë. Ktu po synohet. Shpresoj të këtë jemi i gabuar. Edhe një pyetje tjetër, kështu pyetje. Debat. Patjetër, patjetër. Për të treguar zvarritje, sa vete zvarritje. Marë, u kriva kjo, këllëgjeja, këllëgjeja. Vim fillojmë, ose, qofte edhe këta të këllëgjisë edhe, po edhe ta të spaku të këta gjere dhe tjera. U futa i dhe nuk i thoni jo këtyre gjyqtarve, për shumë që nuk e fiton, apo jo, e përjashtojnë. A i bënë ankim në gjukatë në këshillin, që që edhe në komisionin e dytë e apelimit, e apelimit. Tani, pa marrë vendim i formë në prerë, nuk kanë ndo do tjetëri. Pra, edhe koha që ikën nga njëra shkallë, në shkallën tjetër, është një kohë zvarritjeje, sepse nuk kanë ndo do tjetëri, në vend të tjetëri. Dakor, proceduralisht ke drejt, po. Jo, jo, po, për të treguar zvarritjen, në mënyrë, se si është ndërtuar, është ndërtuar në mënyrë të tilë që nuk i shmang do zvarritjet. Nuk i shmang do. Unë të thash që politika... Politika nuk e ka qef të proces. Dhe pjesa gjëja më e mirë është që sa më shumë të shtyhet aq nga tjetër Denis mund mendoj që po zoti le të shpresojmë që nuk janë të gjithë si ata që janë rrëzuar nga komisioni. Ashtu them, nuk janë ashtu. Jo, jam dakord, por po ta shoh unë këtë procedurë. Ka interes politika zoti Meçë që ta bëjë zvarritje një individ që gjykohet në javë është vonesë apo jo? Se po shkohet në po shkohet në javë me një. Si s'është vonesë Denis? Për mua duhet 3 ditë. Po pra, pra dhe po dhe. 3 në ditë, ndosha edhe në qikë më shumë. 3 në ditë është... Po janë 3 trupa. Po janë 3 trupa. Janë 3 trupa, 3 në ditë. Për gjyqtare në Gjoqe, u morë 3 javë, mos ga bëjë, për gjyqtare në Gjoqe, se u shtyë procesin. Ako anë më keqë? Tani, në qo se esim e këtë rritëm? Ju thatë, nëse ka interes politika që të zvaritë... Ndikim dhe interes. Nuk besoj që ka ndikim të drejt për drejt. Interes, ndoshta ka. Për ju ka ndikim dhe interes politika, sepse ngritja e spakut do t'i bënde, do t'i vendose politikanët në një pozitë dhe situatë jo shumë komode për ta. A, ne nuk mund të pranojmë që i kemi gjithë politikanët klientë të spakut. Ani, e një nuk i kemi, këta e kemi sigurt. Në mos, jo të gjithë, mbi gjysma të janë... Ti paragjykojnë, janë djaj. Mbi gjysma të... Me gjitha të... Ska gjithë keqë, a, se... Po? Problemi është që... A kanë frikë politikanët ata që janë të inkriminuar? Me siguri që kanë. Me siguri që kanë. Por, sa mund të ndikojnë tek komisioni? Varet... Doan... Si janë zgjedhur ata të komisionit, qofse janë të tillë që ndikohen, pa tjetër që do ndikojnë, por po janë. Jo, këtë teori e dim vetëneve, po kjo është situata, unë nuk e di, një nga ato vajzat se më shumë janë femra ato, nuk e di sa... E palëkundur është ajo në detyrën që po kryen. Se shumë se e janë thema që... Dojnë një pyetje, avokat. Pse vetohet e para prokurori apelit Shkodër dhe nuk vetohet prokurori e përgjithshme? Ma thorë një. Këta themun, se e kështë e konkuruar për KLP-në. Të dyja kanë konkuruar për KLP-në. Po asa e njësër... Ja, ka e qërdorë, më duke të. Jo, jo, të dyja, ka e qërdorë... Kretarja e prokurorja e përgjithshme ka e qërdorë. Ka e qërdorë. Oke, në qovë se ka e qërdorë... Ka e qërdorë, ka konkuruar për KLP-në. Oke, për ju, duha i mendim tuaj për këtë ndikimin e politike, sepse unë shikoj që mazhoranca sulmon opozitën që ja prej jush ne jemi në këtë situatë, opozita thotë që Rama do ishte marrë... Të them dhe të shtoj edhe diçka. Duke patur parasysh se kemi edhe monitorimin ndërkombëtar dhe që janë aty të pranishëm, do më në ndikimi
është një qik i vështirë. Do të thënë që nuk mund të kujtë kemi politikës, e? O, ja, ma, ja, se gjena ta të qafë. Është një qik i vështirë. O, ja, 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 zëtë i dojnë. Është aji vështirë, sa pësa, do nuk ishte pa gjë ajo që vetë antartë të tyre u përjashtuan si rezultati... UMNs. UMNs. Po, po. Teorikisht, në kimi politikës edhe mbi komisionin e kualifikimi dhe mbi kolegjin ekziston. Kjo ekziston teorikisht, për kjo varet edhe nga integriteti atyre njerëzve që janë zgjedhur, kuptimin dhe që përpunojnë në aty. Shpesherë, tek ne është zakon që kur zgjidhen njerëzit, fillon edhe ajo që cili ka qenë mbështetje, do të përballoj, do të përballoj. E thashtë të rikish, po puna atyre do të tregoj. Që ka ta e në fillimit dhe punës tyre, rezultati që nga gjashtë që ka kaluar, dy kaluon dhe katë u rëzuon, tregon që... Jo, rezultati është pozitiv në... Pozitiv në favor të... Ivonesës, Ivonesës. Ritmi. Për pas këtemi për sërik e Ivonesa. Zgjidhja është që ata duhen nëzitur në përmjet mjetëve ligjore, jo duke i thiru në tavolinë në partitë dhe parlamentit, si pas rrugës që është aktuar. Pra ata pas tjetër fajtojmë që me dhjithë që ata duhet të bëjnë të faktën tre... Një grup duhet të bëjnë tre në jafë. Procesi është shumë delikat, jam dakord me ju, por ama, unë nuk jam dakord me gjithë politikanë si majtës djathës që gënjejnë në mënyrë të hapur që thonë këtë muaj do kryojnë spakun, këtë muaj do bëjmë namin. Kjo të pakën du të themi, du të sjarojnë publikun që kjo është një proces i gjatë, nuk është ka që thjeshtë. Unë duhet të them du lafe në fund, themi që jemi në kolaps. Gjukatë të shkallës para funksionojnë, nuk është së funksionojnë. Gjukatë të apelit funksionojnë, nuk funksionojnë si që duhet gjukatë e lartë, edhe gjukatë kushtetuse. Duke e parasysh që standardet e Strasburgu janë, që në i proces gjyqësor... Nuk është vetëm Tirana gjykatë e shkallës parë, po jo jo, po të ndërpresën, po të duaj që funksionon. Po pritën... Po se kalon njerë jashtë Tiranës, dhe shkoj njerë për gjykatët e shkallës parë. Në gjyqë të në fundë, kur merë fjallën, se e është fjallë e fundit të një. Pra, si ma standardet e Strasburgu, një proces është të regut, kur një person i dënuar penalisht kalon në dy instanca, shkallë parë dhe apel. Dhe vendimi apelit është i formës prerë. Po në civile po është një jeti parim. Tani jemi para, në termën praktik, jemi para dy çështjeve që shtrohen. Do të pranojmë pastrimin e gjyqësorit dhe i gjyqësorit pastër, apo do ankohemi për zvarritjet e çështjeve. Cilën duhet në këtë balancë, cilën duhet të japim prioritetin. Pa tjetër të gjithë nëndini përgjësëm është që prioriteti e ka pastrimi i drejtsis. Atëhere, kjo është një sakrificë i bëhet në disfavor të... Pastrimi vonuar është... Është edhe i shumë i rrezikshëm. Për të mbyllur, po? Tani ne i përmbajemi parimit, dhe jemi përmbajdu parimit të Romak, fjatë të justicia për e atë mundus. Letë betë drejtsia pa të përmbyllëset bota. Unë jam kundrë këti parimi edhe shumica juristeve janë kundrë këti parimi. Ne duham të nëgjësoj bota, të kemi botën, të kemi Shqipërin, të kemi ekonomin, të kemi industrin, edhe nuk duham që të përbyset bota, të përbyset gjithë shka që letë këtë edhe mangësi drejtësia përkosisht, por aman të funksionojnë gjerat. Edhe në përmjet funksionimit gjerave të regulojnë edhe mangësit që janë. Pra nuk është kjo që ne tani për hirë të drejtsis duhet paralizojmë jetën ekonomike, jetën sociale, jetën shëqërorët, gjithë shka në vendit tonë. Duhet të jemi të kujdesim në këtë drejtim. Një minutë ko, po një minutë jo... Po, po, problemi është kë politika vazhdon të bejtë vetën, edhe mbi, do më thënë, indirekt, kuptohet edhe mbi organet e vetingut. Edhe ajo do t'ishte, do më thënë, do ishte katastrofale, në rase do lejohësh edhe do t'jepesh hapsir. Unë për shembull e kam parë me një, do më thënë, me dhimbje dhe theme sinceritet, dhe bile e quaj gjetë mirë shumë, kur trupa gjyqësore e kësaj e komisionit pambarur, delë edhe me një vot kundër, që nuk pajtohen, do më thënë, nuk janë të tre të mendimit që duhet skualifikuar dikush.
edhe kur del që ka një mendim të kundër dhe shprap gjë e mirë shumë. Po kur ky mendim kundër vjen si rrjedhoi e një ndikimi që më parë bën dikush tjetër, bie fjala. Një unë e quaj ndikim dhe e quaj të papjekur atë ndërhyrje që bëri avokatja e popullit, që të thotë për një gjyqtare bie fjala që sipas vlerësimit tim ajo është nga më të mirat që ne kemi. Po ti nuk duhet ta thuash se avokati i popullit, ti nuk duhet të flasësh, ne duhet ta lëmë. Tani ma ktheve prap, ishte korrekt. Jo, jo, është gabuar shumë për çfarë ushtrimi që kishte. Na sido që të jetë, një kënd vështrim ishte ai, kishte. Po jo, jo, po kënd vështrim nuk duhet ta thuash në këtë situatë se ti je në e shtërhequr trupi gjykues, ti japi vendimin. Derë ta thon ato, ta thon ata që janë ngarkuar me atë punë. Vendimin e të gjithë duhet të heshtim, pa përjashtim politika, e avokat populli, e prokurorie, gjykata, të gjithë pa përjashtim duhet të. Okej. Dhe kjo është kjo do të jetë jashtëzakonisht e rrezikshme, në rast do t'i japim rrugën kësaj. Se unë, nëse doli një vot kundër atje, jam i bindur që edhe kjo mund të ketë ndikim. Për ta mbyllur fare një gjë shkurtër, unë jam i bindur që reforma në drejtësi ishte domosdoshme, është e domosdoshme për të pastruar dhe shëndoshur drejtësia. Por natyrisht ne duam një drejtësi të pastër, një drejtësi funksionale. Jo për hir të qenit funksionale dhe e pasur, po për të shërbyer qytetarit. Dhe nëse kjo nuk po i shërben qytetarit sot, dhe jemi në këtë gjendje që diskutuam, mendoj që kthehet në efekt të kundërt. Prandaj duhet. Okej, një gjë të shkurtë apo s'ka po? 10 sekonda. 10 sekonda në vitin 1993, 26 i tretë, pra 25 vite më parë, në zbatim të reformës drejtësi, me propozim të Këshillit të Ministrave, kjo ka qenë reforma atë në drejtësi. Çelën e kursit 3 mujor për përgatitjen e punojësve të prokurorive dhe policisë timore dhe kursit 6 mujor për përgatitjen e punojësve të gjykatave. Me një nen, kjo ka qenë reforma para 25 vite. Kjo pa dyshim është më e mirë. Kemi arën në fund të emisionit, diskutuam sot dy tema shumë të rëndësishme, do reqa nga mandati Isamir Tahiri, ti ishë ministri të brëndshëm, por edhe për atë që ne sot e quajmë kolapsi që pëndodhë në drejtësi dhe ecja me hapat e breshkës të reformës të drejtësi. Ju falenderoj të gjithëve që ishit me të vërtet një panel, jam ndirë shumë mirë. Profesor, falenderit. Falenderit, Denis, falenderit shumë, profesor, falenderit, zoti Meqe, falenderit, falenderit, zoti Ferdinand Doja. Të dhe urë të leshkus, kjo është emisioni për sot, nesën 13.00, rritrasën tim nga orë Lenqafoku. Na dhe mirë.